Këtë lesim pak edhe për kontratën që duke të se është në përfundim të Eduard Do Reja. Së farë fruflitit, kemi parë në media që ka e ludimet të tjera, se kush mund të jetë pasu e si i tia, po a do të vazhdoj edhe mund të më një mandat tjetër? Them se kjo që që ju e përmëndët shumë sakt, kërkon vëmendje, por duhet të jetë, them se Reja duhet të marri një vlerësim si trajneri më i kërkuar në, në internet kushe zvëndësusi, këto janë të këfjallë që gjithmonë lidhe me të kushe zvëndësusi, sa do të qëndrojë Eduard Oreja, por që në këto tre vite që është zjedhur si trajner, që në fillim të ti një umbje kontarës ne vjojnë basa ato sulmet, tifodët. është të drejtë? Por, uh, unë të temë se tre, tre vjetë është mjaftushëm. Tre vjetë të ndarë në, në tre epoha. Njoja, zhvillin i skuadës dhe më pasë dështimi apo suksesin nëse do të kishim. Reja fillimisht ka zhvilluar dhe ka bërë arritje duke pare dhe atë në ligën e kombeve, nga ligat sënë në B, më pas, si qdo skuadr, me luhatje ku në të fundit dështoj. Sa i përket të ardhme së ti, tashmë është muaj nëntor, vetë Reja edhe në kronikën që ne kemi përgatitur redaksia e sportit sigurisht, është që ende nuk djetë se të shafar do ndodhë, do tjetë presidenti i Federatës të Fëmbojit. E duka, të do të flasë dhe për mund të mund tjetë aji në kërkim apo në negociata me, me të tjerë të, të njerë që mund t'i afrohen ja komtarë e stonë? Emra që kanë qarkulluar kanë qënë pa fundë, emra shqiptarë dhe trajnerë të huaj, do thoni se ku do të vendosen apo ku janë lokalizuar këto, sigurisht në Itali, a dyku në, në gjithë këto dekadë do t'a quaj ja aun të fundit, nga Gjani Debjazi, te Kristian Panucci që mund të them se këtë trajner nuk e di a e njojnë dhe vetë tifozët, pasi në atë periud që ishte më te për një vizit në, në Shqipëri, shjoj bregun e dedit, ato ushime tradicionale, sepse përta zgjë nuk bëri me komtarin për qënë realist, dhe të këta shmë të këtë Eduardo Reja në që prej viti 2019. Dhe si pas gjitha atyre informacioneve që qarkullon dhe gjithë, Mediat, mediat italiane njere kanë konfirmuar reja largohet dhe që prej dy javësht Mosgaboj kanë thënë se do tjetë Luigi Di Biagio, zvendësuesi ti. Ndërko, nga në Federatës Shqiptare të Futbolit, nuk ka zhjë zyrtare, ma tje duke edhe por gjithë zërat se nuk në fund të kontratës e rejës do të ketë një diskutim, do të betë bilanci, si është e curia e ti, nëse e curia e rejës ka qenë pozitive, atër ndoshta mund të ketë dhe një mundësi, edhe pse kjo duket shumë e vogël që ajtë vjoj kontratën, por në statistika, reja ka marrë në mos nga bëj 13 apo 14 rezultate pozitive më sakë fitore me kontratën shqiptare, dhe aty aty është dhe me kohmbjet pra mund të mi në një 50-50 ndaj -50, dhe fatit të shumë në 200